Për para se të them atë që kam për të thënë, desha të bëj pak reklam, publicitet. Bamri Amani është një nga artikujt në revistën Jetë Studentore, që do ta merrni së shpejti. Edhe gjithashtu, ne kemi hedhur një pjesë të mirë të materialit të revistës në internet. Po, është pak e frikshme që unë dalë të përpara dhe të përgjigjem gjithë një herë, kështu që shkoni në internet, shkoni tek artikulli, komentoni, edhe thoni çfarë doni, përveç fjalëve jo të përshtatshme. Nuk duhet jetë monolog, duhet jetë dialog. Urime, edhe njerë, mirë se keni ardhur, edhe ju tjerë që jeni kthy në universitet, edhe keni lënë lopët, kafshët, njerëzit, familjet, atje ku i keni lënë, mirë se keni ardhur. 10 gjëra që s'ju kanë treguar për universitetin, po do ishte mirë të kishit ditur. E para, standardi është 2 vakte në ditë, një nga cilat është byrek, Ermaq, apo e. E dyta, interneti, kafet ose macchiato janë vetëm për ditë feste. Universitet, filmat vizatimor nuk kanë mosh. Koha e kaluar kot është një form arti. Ky është ambienti me më shumë njerëz rreth rrotull që ndoshta janë më të zgjuar se ti. Në universitet është turp të tregosh që të ka marrë malli për shtëpi. Në universitet e kupton që ushqimi që të gatuan mami në shtëpi është ushqimi më i mirë i mundshëm. 20 lekshi është flori. Universiteti nuk është fundi i jetës. Universiteti ose është vendi ku lulëzon originaliteti jot, ose është vendi ku shtypet përfundimisht. Qëra fjala e kundërta e originalitetit është si gjithë të tjerë. Iku reklamën.